Paraqitja e parë e IOS është në dispozicion për shkarkim dhe mund të instalohet paraprakisht në të gjitha pajisjet aktuale të Apple. Në fillim të qershorit, Apple prezantoi versionin e ardhshëm të sistemit të saj operativ celular me inovacione të shumta. Tani pamja e parë publike në iOS 15 dhe iPadOS 15 është vënë në dispozicion për shkarkim. Ndoshta rrisia më e madhe në iOS 15 ka të bëjë me FaceTime, shërbimi i bisedës me video merr një veçori të re me SharePlay. Kjo ju lejon të ndani ekranin në një pajisje Apple me përdoruesit e tjerë të Apple dhe, për shembull, të shikoni një shfaqje televizive së bashku në kohë reale. Ka edhe risi në shfaqjen e njoftimeve. Njoftimi duhet të paraqitet me qartë dhe me rregull. Nëse dëshironi gjithashtu mund të shfaqni njoftimet më të rëndësishme në një kohë të caktuar të ditës me iOS 15. Gjithashtu ndryshimi midis dy pajisjeve Apple do të jetë lehtësisht dhe shpejt me versionet e ardhshme të sistemit operativ. Përveç kësaj, ka karakteristika të reja në iOS 15 dhe iPadOS 15 në lidhje me mbrojtjen e të dhënave dhe funksionet shëndetësore.